Mishte Euronews, ju përshëndes, mirë se vini, do t'jemi së bashku nga tani deri në orën 15:30 në Euronews Now për të përcjell hap pas hapi gjithçka që ndodh në kohë direkte. Më herët prokurori Olsian Çela ka përfunduar raportimin vjetor në Këshillin e Lartë të Prokurorisë, në fakt një përmbledhje të saj çka zoti Çela deklaroi, tha se ka ndodhur gjatë një viti në fakt nga prokuroria, do t'na e bëj kolegu Eni Ferhati. Eni, çfarë tha Olsian Çela dhe si u komentua? Përshëndetje Sidorela, te raportimi i prokurorit të përgjithshëm para Këshillit të Lartë të Prokurorisë ka zgjatur për më shumë se 2 orë, ku zoti Çela ka pasuruar të gjithë dinamikën e organit të akuzës për vitin 2022, përfshirë këtu edhe raportin mbi gjendjen e kriminalitetit. Në fakt zoti Çela është ndalur në shumë pika, por më e veçanta apo më kryesorja ishte sa i takon pikërisht procesit të verifikimit sa i takon ligjit të dekriminalizimit që kryhet nga një sektor i posaçëm në prokurorinë e përgjithshme dhe për këtë zoti Çela në fakt u pyet edhe nga antarët e Këshillit të Lartë të Prokurorisë për sa kohë që jemi edhe në prag të zgjedhjeve vendore të vitit 2023. Dhe pikërisht lidhur me procesin e dekriminalizimit, zoti Çela ka ngritur në fakt alarmin, do ta cilësoja unë, pasi sipas tij vetëm 2 shtete i përgjigjen letër porosive që nisen nga prokuroria e përgjithshme dhe sektori i dekriminalizimit sa i takon kandidatëve për të cilët ka informacione apo indicie të cilët duhet të verifikuar në rast se kanë patur probleme jashtë vendit sa i takon dënimeve penale. Dhe zoti Çela bëri me dije se janë vetëm 2 shtete që janë përgjigjur pikërisht këtyre letër porosive, ndërkohë që shtetet e tjera ku ka indicie apo dyshime që kandidat të ndryshëm apo zyrtar të administratës publike mund të jenë të dënuar, nuk kanë pranuar të përgjigjen këtyre letër porosive të nisura nga prokuroria. Dhe këtu zoti Çela në fakt nuk kishte asnjë zgjidhje të cilën mund ta ndante me Këshillin e Lartë të Prokurorisë apo me organet e tjera. Nga ana tjetër zoti Çela u ndal edhe në një moment tjetër i cili në fakt është një problematikë hershme e organit të akuzës sa i takon pikërisht vakancave, duke folur se gjatë vitit 2022 42% e numrit të prokurorëve në total në rang vendi kanë qenë vakancë, ose e thënë ndryshe rreth 130 prokurorë i kanë munguar sistemit. Nga ana tjetër ai foli edhe për një bashkëpunim të mirë me prokurorinë e posaçme SPAK, ku sipas tij gjatë vitit të kaluar 61 procedime penale të prokurorive të jurisdiksionit të përgjithshëm i janë kaluar prokurorisë posaçme, ndërto 31 procedime për korrupsion, ndërsa 30 për krim të organizuar. Faleminderit Eni për gjithë përmbledhjen sa i takon asaj çka deklaroi prokurori i përgjithshëm Olsian Çela në raportimin vjetor në Këshillin e Lartë të Prokurorisë.